Ju gjithë mund të thoni se kush ka vajza fiton xhenetin, po ato që kanë djem. E bukur kjo. Pra na ka marrë edhe neve, duke sikur na ka marrë ajo rrima feministe. Kush ka goca, goca deri në xhenetit, kur është e vogël kështu, kur është e modhe kështu, kur është non xhenetin në këmbët e saj. Po për ne burrat po s'ka gjë për çuna, për kush rrit çuna. E bukur, është shumë pyetje e bukur dhe interesante. Faktikisht, feja, kur ka sjell disa udhëzime, i ka sjell udhëzimet në bazë të asaj që njerëzit janë të prirur. Zoti i Madh që ka kriju njeriu, e di që njeriu kur i jep Zoti gocë, flasim të tërësi, nuk po flasim të edukuarit mirë në fe dhe në besim, po në përgjithësi, gjahilë, pota e gjahila. Gocë i këputën gjujtë. Prapë, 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 e treta, prapë, prapë. E pesta, pra, që e do boj, thash njërën, po kërkoj për qumë, thash, Zotin të një mojë, mirë po e do, shalë të gjesh nga 15, e fiksun, në qumë, Zotin më dhe ka ditë këtë pjesë, apo nuk dhe ka ditë, sa e të vërru njërën të atje, sa është sprovë për njërën, besim të arë, të gocë, e lëfam dhe rila, gjeneti, po thuj se i sigurët, dy goca, krejtësisht i sigurët, tre, nuk kam bet vetëm se me falë namaz më largu nga haramet, se gjenetën e ketë sigur. Katër, vetëm farzët dhe sunetet falë, edhe largu nga haramet se e ke firdosin inshallah, sigur. Pes, le e mua të petë tani, vetëm 5 vakte të falë, mos shto mua si namaz tjetër, përveç 5 vakteve, largu nga haramet të mëdha dhe gjunave dhe përshpes në Allah dhe ke gjenetën sigur. E jo mua se në njoni që mund të ketë 6, apo 7, apo 8. Mashallah. Këti i mbetet vetëm 5 vakt do të më falë dhe asnjë gjë tjetër. Rregull. Po për çun ato për burrat, për pra ku di jep Zoti çun. Çan më të thënë prit se njerëzit për çunat e kanë motivimin brenda. Janë të motivuar. Janë të motivuar. Pse? Sepse në përgjithësi, përgjithësia ata që bëjnë ndryshim, ata që udhëheqin, ata që si më thonë, janë levat e ndryshimeve të mëdha, kanë qenë burra dhe meshme. Kështu që nuk ka ndryshim që edukimi i një djali mbi parimet e besimit, mbi normat e edukatës dhe cilës, kulturës. Pa ndryshim që kjo jetë njëriju support shumë të madhë, më shumë se sa supporti që i madhë i Zotë jetë me vajzë, pëse sepse djali do të cilin, do të vazhdoj, e ku digjon e tjera tjera dhe gjitha shpërblime dhe sevapet i vinë prindrëve. Po kështu, djali, dhe më thëmë, është më i prirur për qenë, si në thëmë, ose është më normale që tjetë dikushi për hapjen e fejes, për propagandimin e fejes, sepse në fund fare punë e vajzës është shumë më e kuvizuar, prasën si pas konceptit islam, trajtimit. Dhe normalisht që pra djali e ka motivin dhe motivimin brenda dhe motivimi ka arë pikrisht për femrën dhe për vajzën, sidomos në ato kohëra që vajza ngropose e zgjallë për zgjallën dhe femra trajtohej si plaç dhe ishte mall në trashëgiminë e personit që vdiste. Pra kur vdiste dikush dhe lejte i qinde dhe tre shtëpia dhe kaq flori, llogaritej edhe grua që kishte lënë si mall. Atë kujt i takon e merrte si madhë të rëshgjimia. Dhe erdi islami për të regu që jo, nuk është femra e tjilë. Femra është ajo që në më plëmbët e saj është gjeneti, kur është nën. Femra është ajo që je burit gjenetin që ose silët në të mirë dhe të regon iman dhe besimin e ti. Dhe femra është ajo që nëse erdi dhe edukon, Zotit tje prap gjenetin, qoftë vajzë, qoftë motër, sepse hadithi është edhe për motrat. Hadithi është edhe për motrat.